Fjalët e urta, kapitulli 28. I pabesi i këm në vrape dhe nësë askush nuk e ndjek, por i drejtë është i sigur që një luan. Për shkak të mëkatit të një vendi, shumë janë të parat e ti, por me një njeri me mend që ka dituri që ndryshmëria e ti vazhdo në gjatë. Një i varfër që shtyp të mjerët është si një shi me shtamba që nuk e buk. Ata që braktisin ligjin lëvdojnë të pabeset, por ata që zbatojnë ligjin luftojnë ata. Njerëzit e këqij nuk e kuptojnë drejtësinë, por ata që kërkojnë Zotin kuptojnë çdo gjë. Më i mirë është i varfri që ecën në ndeshmëri nga njeriu i paqëndrueshëm, që ndjek rrugën drejta, edhe kur është i pasur. Kush zbaton ligjin është një birë me ment, por shoku i grykësve turpëron natin e tij. Kush i shton pasuritë e tij me fajde dhe me fitime të padrejta, i mbledh për atë që i vjen keq për të varfrit. Në rast se dikush e kthen veshin, gjetiu, për të mos dëgjuar ligjin, vetë lutja e tij do të jetë një gjë e veriçme. Kush i fut njerëzit e drejtë në një rrugë të keqe, do të bjerë vetë në gropën e tij. Por njerëzit e ndershëm do të trashëgojnë të mirën. I pasur i mendon se është i matur, por i varfri që është i zgjuar e kyçyr fund e krye. Kur të drejtët triumfojnë, ka lavdi të madhe, por kur mbizotrojnë të pabesët, njerëzit fshihen. Kush i fshesh keljet e tij nuk do të ketë mbarësi. Por ai që rrëfen dhe i braktis ato, ka për të fituar mëshirën. Luma e njeri që ka frikë vazhdimisht nga Zoti, por ai që e forcon zemrën e tij do të bjerë në fatkeqësi. Një i pabesë që sundon mbi një popull të varfër, është si një luan që ulërin dhe një ari uritur. Një princ pa mend zhvat shumë, por ai që urren fitimin e pandeshëm, ka për të zgjatur ditët e tij. Njeriu mbi cilën rëndon një vrasje do të turret deri në varr. Asnjë të mos e ndihmoj. Ai që ecën me ndeshmëri do të shpëtohet, por njeriu i paqëndrueshëm që ndjek rrugët drejta do të rrëzohet befas. Kush punon dogën e tij do të ketë bukë me bollëk, por kush jepet pas kotësive do të ketë varfëri të madhe. Njeriu besnik do të mbushet me bekime, por ai që nxiton të pasurohet nuk do të jetë pa faj. Nuk është mirë të kesh parapëlqime personale. Njeriu kryen mëkat për një copë bukë. Njeriu me sy të keq dëshiron të pasurohet shpejt, por nuk e kupton se do ta plakos varfëria. Kush qerton dikë ka për të gjetur pasaj favor më të madh se ai që i bën lajka me fjalë. Kush vjedh atin e tij dhe nënën e tij dhe thot, nuk është mëkat, e shoku i atij që shkatërron. Kush e ka zemrën të fryrë nga krenaria nxit grindje. Por ai që ka besim te Zoti do të ketë mbarësi. Kush i beson zemrës së tij është budalla. Por ai që ecën me urtësi do të shpëtojë. Ai që jep të varfrit nuk do të ketë kurrë nevojë, por ai që i mbyll sytë vet do të ketë shumë mallkime. Kur të pabesët lartohen, njerëzit fshihen, por kur vdesin, të drejtët shumohen.